Çështja e hetimit të ish agentit të FBI-s, Charles McGonigal, po shndërrohet në stuhi jo vetëm për funksionarin e lartë amerikan të akuzuar për falsifikim dokumentesh dhe korrupsion, por edhe për klimën politike në Shqipëri. Nga momenti i publikimit të lajmit për arrestimin e McGonigal, pasuar më tej me publikimin e akt padis, në Shqipëri vërshoi një lumë akuzash ndaj kryeministrit Rama për lidhjet e drejtpërdrejta të tij me ish agentin. Kjo betejë u zhvendos ditën e sotme nga foltoret e partive opozitare në sallën e kuvendit. Pavarësisht asaj çka ishte parashikuar në rendin e ditës, grupimi opozitës ka kërkuar mocion me debat me kryeministrin Edi Rama për çështjen McGonigal, por kjo nuk u pranua nga kryetarja e kuvendit Lindita Nikola. S'ka nevojë të bërtas. Zonjë, unë nuk bërtas. Po i them zotit parë. U kërkoj të drejtën time si kryetari i grupit parlamentar. Ku e keni fshehur Edi Ramën? Edi Rama është njeriu që do të jetë aty. Ish kryeministri Sali Berisha bllokoi foltoren duke mos e lëshuar kështu deri në përfundim të saj, çka i kushtoi përjashtimin si mas ndëshkimore. Atëherë në bazë të nenit 65 jepet masa disiplinore për zotin Sali Berisha të përjashtimit nga seanca plenare. Krahas kaosit që soli blokimi i foltores në kuvend, Lindita Nikola ka kaluar në proces votimi për rendin e ditës, ndërsa jashtë kuvendit, Berisha në fjallën e ti për gazetarët akuzoi sërisht kryeministrin Rama se e ka përdorur McGonigal si vrasës me pages. Imaginoni ju se si ky kryeministr me veprimet e ti ka vënë në kërcënim, në rrezik sigurinë e Shteteve të Bashkuara, sigurinë e NATO-s, sigurinë e botës lirë. Edi Rama ka përdor McGonigal si vrasës me pagesë për të manipuluar, për të falsifikuar, për të trilluar kundër opozitës shqiptare. Dhe kjo përbën një mega krim, përbën një krim ndërkombëtar për cilin ne do kërkojmë nga autoritetet amerikane që t'i japin denimin më të rëndë. Qëllimi ynë është nuk ka më paqë në këtë vend pa u zgjidh këto probleme. Largimi i Edi Ramës është kushti i të gjitha kushteve. Revolucion, protestë. Jemi në fazën e dytë të këtij, le të themi, thrilleri politik, i cili ka filluar që ditën e martë dhe vazhdon dhe natyrisht dje e pam të zhvillohej një pjesë e tij edhe në parlamentin e Shqipërisë dhe palët natyrisht janë në drejtën e tyre që ta përdorin me McGonigal tashmë për një luftë politike, ndërkohë që ai është duke u gjykuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por është kjo një moment ku opozita kapet, le të themi, pas një rasti në mënyrë që të shuaj ato, le të themi, ngjarje të cilat në fakt e dëmtojnë më shumë, siç është edhe fakti që tashmë është hapur dosja e 21 janarit apo jo e Gërdecit, ku dje ka qenë në prokurori edhe djali i ish kryeministrit të asaj kohe, zotit Sali Berisha, pra ka qenë zoti Shkëlzem Berisha, apo vërtet ka një bazë opozita për të parë që është pikërisht kryeministri aktual i vendit Edi Rama, njeriu i cili në mënyrë korruptive ka shfrytzuar marrëdhëniet me këtë oficer të lartë të FBI, duke rrezikuar, siç thot Berisha, sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sigurinë e NATO-s dhe sigurinë e botës lirë. Do të flasim sonte për këtë çështje me mentor Kikin, kolegun ton. Përshëndetje, mirë se erdhe mentor në Spotlight. Është me mua Arben Meçe, gjithashtu përshëndetje Meçe, mirë se erdhe. Është Nebil Çika, përshëndetje Nebil, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Fabian Topollaj është gjithashtu me mua, përshëndetje Fabian, mirë se erdhe në Spotlight. Meçe, si e shikon këtë, le të themi, moment politikës shqiptare ku palët me shumë entuziazëm janë futur një betejë të re me njëra tjetrën? Me thënë drejtën, me deklaritet da Dje Berisha kanë fillu të marrë seriozisht situatën, sepse për herë të parë po shohin ndiqje mbi rrezikimin e botës lirë nga faktori shqiptar, dhe kjo është vërtet serioze. Seriositeti shkohet edhe më tej, pastaj duke patur parasysh që iniciativën e shpëtimit të botës lirë do ta marrim tani ne shqiptarët, që do drejtojmë shtetit të drejtësisë amerikane, e para të bëjë drejtësi e dita e dytë ata zbardh me dojë mos, dhe të na jap përgjigje ne si shqiptar mbi zbulimin e një skeme globale
ku nga teritori shqiptar është rrezikuar siguria botërore. Po mirë, me sa mos e nënvlefçosh Shqipërinë, me sa kemi në dorë ndihmojmë Amerikën. Unë në këtë kuadër gjithë analizën do ta bëj në këtë këndvështrim, sepse shumë rëndësishme ta analizosh në këndvështrim. Vërtet për herë të parë po e shoh Shqipërinë ashtu siç është, qendër e botës. Dhe qendër e botës fillon atje ku Nasraddini vuri kunjin dhe tha këtu është në qendër e botës, këtu do lidhë gomarin. Dhe këto lloj deklarimesh e kthejnë gjithë fabulën në një sarkazm dhe një komedi. Jan pikërisht këto, në mënyrën se si artikulohen, që fillojnë na bëjnë ne të qeshim me atë argument që nxjerr, me atë kunj të ngulur tashmë në qendrën e botës ku gomari po vërtitet për të shpëtuar atë situatë që ne e kemi të gjallë dhe e kemi në kuriz. Tani përtej sarkazmës dhe përtej asaj se ku mund ta çojë Zoti Berisha këtë histori. Tani a ka shqetësim për ty apo s'ka? Shqetësimi për mua është i lidhur, ka ndonjë problem në këtë histori apo s'ka? Atëre, nëse ne do ta nisim artikull këtë komunikimin ton këtë tavolinë me këtë insert, unë do t'i qëndroj atë inserti. Në qovë se tani atë do t'a përjashtoj nga kjo debat, sepse duhet t'a përjashtoj, sepse është qesharake në qovë se tani si me të dhe do t'i qëndroj më rëdulltia. Është komedi. Ajo që a i fletë është komedi. Okay, është munges totale seriziteti që unë në këtë moment të merëm dhe t'analizoj atë. Se do ta marr, ta analizoj sa është opozita. Ai është zëri opozitës, ai është përfaqësimi opozitës. Ky është zëri i saj. Sot për te komedi sa kanë tragjedi. Tani, a ka ndodhur ndonjë gjë apo s'ka ndodhur asgjë, është vetëm komedi. Për te komedi duhet ta marr çështjen vërtet me seriozitetin që ka çështja dhe natyrisht në këtë tavolinë ne të zbardhim disa të vërteta që opinionin publik t'i transmetojmë një të vërtetë në gjykimin ton. Atëherë, gjithë ky proces ka lindur nga një arrestim që është bërë në Amerikë. Po. Megan Kerr është arrestuar në Amerikë me dy akuza ose me dy procese gjyqësore që janë të ndarë nga njëri tjetri. Të cilët janë të ndarë nga njëri tjetri. Dhe shteti amerikan si shtet serioz di të perceptojë vepra penale të cilat ndahen. Njëra nga çështjet penale e cila zhvillohet në New York ka të bëjë me kontributin e këtij personi, me Ganigel, pra një personi të sankcionuar nga shteti amerikan. Çka do thot? Jemi në kushtet e cënimit të një ligji federal të rëndësishme veçantë për shtetin amerikan dhe natyrisht, nëse do të shihni konkluzionet e fazës parë ose etapës parë të gjyqit, pat që ai u la i lirë kundrejt një masë sigurie për 500 mijë dollarësh. Para dy ditësh, par dje mos gaboj, u bë gjyqi në Washington DC. Që është gjyqë më vete, që është qështje më vete. Dhe në këtë qështje, që vazhdoj gjyqi dyku të 20 minuta, u la i lirë. Ky i Washington DC-t kishte një problematikë. Dhe këtu do të qëndrojmë. Cila ishte... Se është ky gjyqë që lidhet në fakt me ne. Dhe, gjithse edhe deri pas ka në New York, dy, sepse... na del në Shqipëri prapë. Del në Shqipëri, por gjithse si, unë për i kap këtu dhe pasaj do themi, ku implikohet Shqipëria në këto dy vendime? Vendimi dytë, ose gjyqi dytë, ose akuzë dytë lidhet me aktivitet privat të bërë nga Megan Kerr të pa deklaruar në instancat në cilat ai punon si pas legislacionit amerikan. Në qovë zdo t'i referojmë i faktore shqiptarë, kemi të bëjmë me një shkeli administrative, ta themun, që ti, kur vete në një vënd, duhet të mbushësh një formular. Këto formular nuk kam mbushë aji. Në qovë se këtu, ne mund t'i qujmë deri dhe shkeli administrative, Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke patur parasysh dhe cilësinë e personalitetit, duke patur parasysh dhe vëndi ku ai punon, i ka vepër penale. Dhe i kanalizon në vepër penale. Ai ka marrë edhe ca para, s'është vetëm mos mbushja e formularit. Tani, po duket sikur ai po jetohet edhe për ca para që ka marrë që nuk dihet. Jan para korrupsioni apo jo? Atëherë, ai po jetohet për një gjë vetëm. Për mos deklarim të lëvizjeve të tij. Në procesin e mos deklarimit, ai ka qenë nga 2017 deri tani, ka qenë nga 2017 deri tani, ka qenë për në një hetim dhe ka qenë në kontroll them dhe gjithë paketa e dokumentave të kontrollit janë pjesë e kësaj dosje. Nuk është e vërtetë që ai po hetohet për 225.000 euro.
si dolar. Se dhesh, nuk është e vërtet, sepse nuk është në akuz. Është si është në morën veshëve. Kurse është në akuz. Atëherë këtu është abuzimi i parë që bëhet. Hapin akt akuzës dhe thoni ka akuzë për 225.000 €. Jo. Ka marrë nga zoti Neza, këto pagesa thotë që në total bëjnë 225.000 €. Nga personi A. Të lutem, të lutem, zoti Neza. Të lutem. Ka dhe të tilla, po ka fjala vjen që ai është akuzuar me personin A me personin B. Akuzës kjo? Është një provë për të vërtetuar. Po pra, është pjesë e hetimit që mund të ketë korrupsion. S'është vetëm ai formulari si e thjesht zuat ju, kaq desha të thosha. Atëre, në qoftë se vetëm mos përmbushja e formularit. Atëre, të vazhdoj një argument tjetër për të kuptuar që nuk është kjo. Jemi në kushtet jo të hetimit më tashmë, por të paraqitjes në gjykat të një vepre penale të konsumuar prej tij. Në qoftë se do të jemi në kushtet e korrupsionit, është tjetër vepër penale. Në qoftë se jemi në kushtet qartësisht deklaruara në akt padi, të mos deklarimit të lëvizjeve të tija dhe kontakteve të tija, jemi në kushtet tjera. Në qoftë se jemi në kushtet e mos deklarimit të sasisë të vlerave monetare, të cilat e futin në kanalet e lobingut ose të korrupsionit, natyrisht që çështja do shpallet direkt me këtë vepër penale. Por nuk është pallë fare me këtë vepër penale. Ai nuk është penalizuar për këtë punë. Po çfarë thotë? Ta citoj duke e përkthyer në mënyrë simultane nga anglishtja, është direkt nga zëri i Amerikës kjo. Në një çështje të ndarë thotë në Washington, pra pasi flet për çështjen e New Yorkut, me nëntë si thua akuza brenda, 9 count indictment. Korrupsionin patjetër. McGonigal akuzohet se ka marrë $225.000 në dorë, cash, nga një ish oficer inteligjencës shqiptare në shkëmbim për të promovuar interesat e biznesit të këtij fundit. Pra të ish oficerit të inteligjencës shqiptare. Më fal. Që është personi A në këtë rast. Çfarë është kjo? Si çfarë është? Kjo është lajmi i Washingtonit, i zërit të Amerikës. Një sekundë, jo. Thot, në një çështje të ndarë, në një tjetër çështje të ndarë nga e para, akuzohet për këtë. Tani, nëse ja fuzin kot ata që ka akuzohet. Atëre, un kam mbilanë natyrë po diskutoj me ke. Akt padin që kam un, pra ti po lexon një koment. Ta gjej dhe akt padin, un vetë akt padia e ke më të qartë këtë histori. Në akt padin, ka 9 akuza pra. Ja çfarë thuhet? Dis 9 avesh dhe korrupsioni, s'është vetëm as deklarimi i takimeve. Ja çfarë nuk është. Nxjerrin 9 akuzat dhe më thuaj ku cila prej tyre është. Nxjerr atë pak. E kupton çfarë po ndodh tani? Ne provojmë akuzën këtu dhe asnjëri prej ne. Albaneve nuk do merrni me. Jo, Alban, të lutem. Me drejtsinë amerikane se e bën hetimin dhe gjykimin shumë mirë se ne. Ta mbyllim, ta mbyllim. Ne flasim çik për mënyrën se si na i ka implikuar ne si Shqipëri dhe çka kupton ne për politikën. Aty do dalim, por nëse Meçja ka ngul që nuk ka akuzë, ka akuzë vetëm se s'ka deklaruar. Para njerëz, kjo nuk është akuza përfundimtare. Zotria është ende në fazë hetimi dhe jo në fazë gjykimi. Është gjykim? Jo. Ka fillu gjykimi tani? Po jo, u arrestua, është gjykim. Lutem tani më. Akuza është deklaruar. Në gjykat ka shpën, është shpën akuza Zotria. Juria, juria popullore. Apo juria jo, ore, juria popullore është fazë hetimi, më zotni. Ka kthyer. Jo, më zotni, nuk ka kthyer. Qarë është juria popullore, zotni? Qarë është juria popullore? Se po i ngatroni prapë. Në fazën e hetimit, juria popullore është organi që ka bërë hetimin, zotni. Dhe organi ka lënë detyrat 1 2 3 4 5. Ai lirimi për cilën folët ju pak më parë është thjesht ajo që ne i themi masë sigurisë. Masë arrestit pra, masë. Ai masë sigurisë dhe kundrejt një garancie pasurore që njihet edhe këtu për 50 dollarë. Ai do jetohet në gjendje të lirë. Jo. Derisa të provohet apo jo fajtor. Jo, nuk është siguri me këtë zotëri. Ka filluar procesi. Ka filluar procesi dhe në Amerikë procesi fillon që në masën e parë. Je i paqartë në këtë. Më thuaj. Nëse gjykata do ta kishte vendosur mbajtje në burg, do qëndronte në masë sigurie, arrest në burg dhe do vazhdonte hetim gjykimi deri në fund në burg. Ky quhet vlerësim i masës së sigurisë 48 orë pasi personi arrestohet. Është e njëjta gjë që ndodh në çdo vend të botës, me të cilëve edhe në Shqipëri. Mbasi prokurori kërkon një masë sigurie. Pikërisht. Por nuk është kjo çështje, besoj që i shqetëson shumë shqiptarët nëse zotëria do rrinë në burg apo drejtohet në gjendje të lirë. Flitet për akt padi. Ajo që është zbardhur është akt padi. Nëse akt padia është proces hetimor, unë tërhiqem. Akt padia
është dokumentacioni që prokuroria depoziton në gjykat. Dhe akt pa dia çfarë thot zotni? Akt pa dia, ajo është si, çfarë është? Dokumenti apo hetimi mbi të cilin është bër arrestim. Atëherë, nga akt pa dia, vetëm përmbyllur. Vetëm një sekond, nga akt pa dia. Me Gonigol, në mënyrë të vazhdueshme, ka fshehur aspektet të marrëdhënieve të tij me personin A, që e kishte për detyrë të ta, që ta si thua është to disclose, do të t'ja bënde, t'ja paraqiste. Do të deklarojë. Vazhdo tjetër. Dhe krijoi një, le të themi, krijoi një konflikt interesi midis qënjes së tij dhe detyrave të tij si oficer i FBI-t dhe interesave të tij private, duke përfshirë edhe pranimin e 225.000 dollarëve nga personi. Është korrupsion. Po pra tani këtë thot. Dhe gjithashtu me dhe ka fshehur dhe udhëtimet e tij në Europë me personin A, për interesat e personit A dhe për bizneset e personit A. Kjo është çfarë thotë. Është shumë e qartë çfarë thotë. Por nuk ka interes për publikun këtu. Nuk ka interes fare çfarë thotë. Po nuk ka përzeve këtë moment. Po nuk ka përzeve këtë moment. Gjithë analiza më tejshme do të deformohet, sepse gjithë analiza më tepër do thotë, janë marrë 225.000 dollar, të cilët janë përdorur për të lobuar në administratën amerikane, që administrata amerikane të godiste shtetin shqiptar. Mirë, këto pastaj janë deduksione tona. Unë do të them çfarë thotë, çfarë thotë akuza. Padia. Shive çfarë thotë Padia, dhe shumë e qartë Padia. Flitet për një marrëdhënie të këtij personi, pikërisht pra, me personin A në Amerikë. Po, në Amerikë. Për interesat e personit A. Për interesat e personit A. Dhe kjo është e qartë. Dhe në këtë moment kryeministri i lekëcon këto interese për mbushtë. Që tani kur të vim mërtës në këmbim që do të shihë të ishte opozitë. Deri tani akuza 225.000 euro nuk e lidh me gjë tjetër, dollar më fal, nuk e lidh me gjë tjetër, po e thot. Ndërkohë akuza përsëri e precizon këtë gjë që thuhet atje. Akuza që dhe ja ku e ke çfarë thot akuza. Akuza, akti akuzës. Qartë. Si pas akt akuzës, me Gonigali kishte kërkuar personi ta, nëse ai mund të siguron të instasi parash që në gusht 2017-ës dhe një muaj më pas, në shtator, ja kishte diskutuar për sëri rreth për pjekjeve të personit të rast që t'ja siguron të këtë sasi parash. Vazhdojnë tutje për sëri akt akuza. Pas disa javësh, pas disa javësh, sepse është, prandaj nuk është kjo akuzë, më 5 tetor, si pas akt padis, pra akt padia, ajo që, që është për në gjyqë, jashtë një restoranti, një makinë të parkuar, ka dhënë parat e tjere tjere. Po, këtu i kemi... Po atë vjesht, a i mori dhe dy pagesat të tjera, personit ta në shumën 80.000 dolar, 65.000 dolar, në restendem. Pik, thot, ta në shive qëfar thot, akuza. Me Gonigal latë kuptoj se personia... Do t'ja këthen dhe parat. Kjo është akt akuzës, zotni. Qartë për qartë. Dhe është një marrëdhënie e cila... E papërshtatshme e këtij me personin. Po, pra, ja është një marrëdhënie dy palçe, ku njëri ka kërku hua tjetë, tjetë do t'ja këthen dhe pra, ata. Pra, ti thua që kjo është një marrëdhënie që ekziston vetëm i disa të dyve që nuk e lidhë zyrën e kryeministrit. Kjo është akuza që thotë Amerika. Tani shihet ç'do të provojnë korrupsion. Shihet ç'do të provojnë. Ja tani ta shohin ç'do të provojnë. Sa thash, pas sqaruar këtë, nuk vazhdon dot më tutje. Po i ndalohet aty për publikun që ka të marrhuar në këtë mënyrë. Prandaj pra dënohet. Po kjo është korrupsion. Prandaj dënohet zotni, po tani kemi perspektivë të ndryshme. Tani edhe me Shqipërinë për korrupsionin. Në Albani këtë nuk e kanë interesoneve, pjesa e Shqipërisë të interesoneve. Tani shihet ka këtu. Shihet kur dihet Shqipërisë, do të realizojmë. Dhe i ftoj edhe Debilin edhe Fabianin. Refuzoj të jem kaq naiv sa kjo është një çështje borxhi dhe nuk kryhet përmes një transaksioni bankar, sepse nëse un do kem nevojë të marr ca para nga ty dhe ti ke në bankë, thjesht mund të kalosh në bankë apo jo. Që parat ja ka kaluar personi A, që është Neza. Agron Neza. Kjo është e konfirmuar publikisht tashmë nga autoritetet amerikane dhe gjithashtu sqarohet që i ka dhënë këto para në këmbim të lobimit që ky zotria do bënte për bizneset e personit A në Shqipëri. Dhe pasi ka marrë parat apo ndërkohë që merrte parat kës pas kësti, zotria vjen 6 herë brenda 5 herë brenda 6 muajsh në Shqipëri, duke konfirmuar edhe temat e bisedës që ishin për çështjet e kompanive në fushën e kërkimit të naftës apo në energjetik në sektorët e tjerë. Pra ka ardhur për të lobuar
tek qeveria shqiptare për llogarit atij që i dha këto para. Dhe qeveria shqiptare në këmbimi ka kërkuar. Dhe ndërkohë ishte drejtues i lartë në FBI. Ky është krim që i përket Amerikës dhe besoj që shqiptarëve nuk shqiptarë nuk do marrin shamin të qajin kur ai personi të dënohet. Qartë, dhe në këtë deri këtu nuk duket se ka një implikim të kryeministrit për sa kohë. I vjen drejtori i FBI dhe i thotë: "Ki kujdes me këto firma që kanë prapa virusin." Tu ndalo tani. Drejtori i FBI ka hequr kostumin e drejtorit të FBI, po ka mbajtur vetëm bexhin kur ka ardhur në zyrën e kryeministrit, sepse ka qenë një vizitë private e pa deklaruar në FBI. Ai është drejtori kundër zbulimit. Kryeministri dhe ai atje në agjencinë e tij e ka detyrë ligjore të. Po kjo është pjesa amerikane pra. Shkon. Po flasim tani kryeministri i Shqipërisë në këtë rast. Në Tiranë gjithashtu vizita është fshehur, nuk është raportuar në asnjë kanal komunikimi. Ktu vjen një prokuror italian e marrin e qisin të gjitha televizionet e botës me ministrin e drejtësisë, me prokurorin e përgjithshëm. Ka kërkuar konfidencialitet ai. Nuk është vizitë zyrtare me këtë çështje. Po kjo ka pak rëndësi mentor, mos. Tani nuk është vizitë zyrtare. Implikon prap dhe zyrën kjo. Shkon, padyshim që implikon zyrën e kryeministrit. Patjetër, shkon ke kryeministri, një zyrtar i FBI-t në vizitë jo zyrtare, ku nuk diskutohet për luftën kundër krimit korrupsionit, me dy njerëz që s'punon asnjëri në kryeministri, por janë dy sekser, dhe as në FBI, por njëri është një sekser ndërkombëtar i kompanive të energjetikës, tjetri është një matrapas që jeton në Shtetet e Bashkuara dhe ka bërë këtë flirtimin përmes këtyre parave. Dhe vin hyn në zyrën e kryeministrit, bisedojnë të natën dhe jo pak po 7 herë apo 6 herë brenda 6 muajsh. Tani ne dënohet apo nuk dënohet ky person atje, s'na ndjen fare dhe ndjes për shprehjen. Dënohet apo nuk dënohet penalisht edhe kryeministri jon. As kjo nuk është një çështje që duhet të përbëj shumë rëndësi. Problemi këtu është degenerimi i pushtetit dhe i politikës së si bëhet. Në kushtet kur për të dhënë fushat e kërkimit të naftës apo për tenderat e rrugëve, për tenderat e tunelit të drejtë me Birin, ligji parashikon garne hapore të bëhet të shpallje, të marrin projekte të konkurosh, vjen njëri nga Amerika me dy matrapaz nga mbrapa që e kanë ndarë që në Washington se kush do ta marrë tenderin. Futen orën 12 natës në zyrën e kryeministrit, mbarojnë punë dhe ikin dhe kompanitë tjera. Edhe kjo ka një moment. Në 2020 natyri është heqë licenca për parregullsi me vendim gjykatës Vlorës. Çrëndsi ka kjo? Jo, ka një gjykatë. Do të thënë për fundin e kryeministrit tani po gjykon gjykatën. Gjykata ka protokolli dhe serioziteti i një shteti. Kikia, jam detyruar ndryj për tre çështje që i ke më vjen. Do flasim gjithë po, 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 ka shpëndaj. Ka shpëndaj. Po duhet teknikisht të informacionit këtu. Sipas informacionit, nuk janë 7 apo 8 takime, po janë vetëm 4. Po mirë, dakor. Janë 4. Korrigjo, 1. Se 4. 4 quhen? Një më afër. Dakor, dakor, nuk janë 7, janë 4. 4 herë quhen se është. Dakor, duhet të jemi precis. Janë 4, së dyti. Po, edhe 2 janë në Washington. Janë 4 komplet. 4 në Tiranë. Meqe, të lutem që ta përhapim. Meqe, 4 thot. Ta përhapim bisedën, të lutem. E para, e dyta. E dyta që shumë rëndësishme. Nuk është e vërtet që ai ka bërë vetëm këto takime. Këto nuk ka deklaruar. Ai ka qenë person i ngarkuar për Shqipërinë, për të penguar ndëryrjen ruse. E treta. Ky që ishte lobisti vetë rusëve. Jo, mos ishte fare lobisti rusëve, të dish. Në këtë periudhë ka qenë ai, ai ishte pdovej në burg. Nuk ka qenë në këtë periudhë lobisti rusëve. Dhe sipas dokumentacionit, sipas dosjes, prandaj them lexoni dosjen, prandaj flisni. Mbas 2018 është kur i ka dalë në pension. Jo kur ka ushtruar në pension. Është pjesë e kësaj akuze. E nxorën, jo se doli. Nuk del një pension 55 vjeç. E nxorën atëherë. E pra. E do, por e dokumentuar në dosjen e shërbimit është vetëm pas 2018. Okej. Ta kaloj. E treta përfundoi. Në një nga takimet që ka bërë Qeveria e Ministrave, gjithë takimi ka qenë ku janë rekomanduar firmat të cilat nuk duhet të kalonin në procesin parazgjyrtare kjo, e thot akta akuza, nuk kanë folur për probleme private, në atë takim që kanë bërë në kryeministri të paktën, nuk kanë folur për atë punë, por kanë folur për firmat të cilat nuk duhet licencohesh sepse ishin guaskë. Sa është kështu tamam. Dhe kështu thotësh pra është ka fadia. Prandaj po okay, lexoni çika edhe Fabianin. Fadin, atëherë mund të flasim fjalë për fjalë çfarë thotë ka fadia. Të lutem, ta un kam lexuar Fadin fjalë për fjalë. Okej. Nebil. Tani ne po merremi tani me çapo ndodh në Amerik. Në fakt tu ka një problem shumë madh. Ai që ka trazuar ujrat edhe që ka ngritur temperaturën në Shqipëri dhe që është një problem shumë serioz se sjell dëme, sjell shqetësim të madh politik, sjell përmbysje
të zgjedhjeve gjëra të tjera lidhet me politikën, është një lajm që vjen nga Amerika për Shqipëri. Nuk ka rëndësi se çfarë ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Na na intereson kjo pjesë. Çu ka ndodhur më para? Ne kemi pasur një rast tjetër që Lul Zimbasha, kryetari, është përfshir nga një media, Mother Jones, jo nga asnjë institucion amerikan. Tha ka marr lekët nga rusët, ose ka lobuar me rusët. Dhe këtu u bën nami gjithë fushata e qeverisë kundër Lul Zimbasha dhe Partisë Demokratike, u mbështet te kjo, te një fjali e shkëputur në një gazet private në Amerikë, edhe e dyshim për shkak të pronarit për plasjet politike e këto, nuk ka rëndësi afare, pra impakti që qenë në Shqipëri ishte i jashtëzakonshëm. Po jo vetëm atje, në atë. Këtë, po themi, lajmë të një gazete, u morë pastaj edhe nga Berisha, nga pjesa, bashdoj dhe bashdoj në akoma me lajmë në prodohë. Berisha thaj që do kryojnë një komision e ti morën parti. Në dy, jo dhe atje, po ditë për ditë, zdo ditë të të kryojnë rubla, apo të njëjtë në gju me ramën. Në një lajmë të prodhuar në 2017 që vazhdojnë akoma të mbaj peng politikën shqiptare. Mendojnë një qa do ndodhi me këtë, zë qa pam ne dje në parlament, blokimin e asaj se është një sebep i madhë, pra çdo gjë që vjen nga Amerika. Këtu tani kemi të bëjmë me një akuzë zyrtare, pra herë të parë kemi të bëjmë me një akuzë të drejtësisë. Është vërtetuar, do të avërtoj gjykata atje pak rëndësi ka. Dhe ata flasin me shifra, flasin për takime të jashtëligjshme, paktën për amerikanët janë të jashtëligjshme. Po dhe për ne janë të jashtëligjshme, flasin për para të dhëna në mënyrë të jashtëligjshme, flasin për se ne themi takoi një biznesmen. Ati zotëris i ndalohet të takoj ish zyrtar ose të bëj biznese edhe të marë para me ish zyrtar të shërbimeve sekrete armike. Sigurimi i shtetit, që është ke zotëria, ka qënë shërbim armik i Shtetet Bashkuara të Amerikës. A i shetë qytetar amerikan. E ka lene ta marë qytetar amerikan, a i qytetar mund tjetë ku doj. A i di shumë mirë, a i di... E të klasin për problemet e... A i di... Shikolar të sigurisë sondare, ma nuk po flasim se... Sa të të FBI se fut vetë Amerikën burë, s'kemi problem për... A i shumë mirë, a i shumë mirë, a i shumë mirë, di se ku shanë këta. I di me listave se klikon një ashu e ka, takë edhe ju del ku kanë punua, ku s'kanë punua. Që ta mbaroj dhe edhe sedi. Tani ne kemi një problem që shabrë Shqipëri për të problem. Çështja është e vërtet kjo që kryeministri i ka dhënë lek apo jo, ka lidhje, kjo është tjetër. Po. Ajo që është më e rëndësishme është kërkesa e dytë pas dhënjes lekëve, pas takimit, që është e shkruar të loboj kundër një partie kundërshtare në Shqipëri. Ky është thelbi, të hetoj. Hetoj. Dhe atë hetimin, një fjali për hetimin e merr ky pastaj dhe e bën akuzë. Rubla atje, këtu, ti e këtu. Te kjo, ka gjithë vërtet kjo historia, po jo? Kush vetë këtë? Do më thonë, ne kemi një artikull të Mother Jones në lidhje me këtë çështje, kemi që kryeministri vërtet i ka thënë këtij ore, shikoni si është kjo histori, si është kjo histori e financimeve ruse, ku është përzier Partia Demokratike, dhe ai ka hetuar dhe praktikisht ka dalë, se aty ka një dënuar për këtë çështje. Ne kemi një pasazh te zëri i Amerikës para disa muaj, që a një vitë nuk e majmën, që jepet një zyrtar me zë, që si pas të dhënave të mija, si pas burimeve, nga gazetarët e zërë, nga miqtane, nga tjerët, është zëri këti personi që është i arrestuar. Pra këtë ka dalë me zë pa figur, nuk e dim të. Është të në gjitha media të deduktoni ju. Po e themun. Po. Është zëri këti personi që këtë ka dalë atje dhe tani ka kërcuar në fund aty një kamarkë. E kupton çfarë po ndodh? Ja, një sekondë, ta mbaroj. Nuk të ndërprerë ato. Nuk të ndërprerë fare me gjithë çfarë mashtrove këtu e çante. Po lere mund. Po nuk të bërt mos mos më pak. Tani vim, e di që je ndjesur sa për mund sigurinë me se kërcen për pjet, po mos kërce se sa ka me ty, e ka me atë. Nezë, as me një tjetër. Tani vim tonë, çiko ku janë ta, se kjo është shumë e madhe ti. Në atë lloj. Ne kemi bërë tu disa diskutime për hapjen e dosjeve, domethënë nuk ka vend në to meri shikoj, grupe kriminale, gjitha, por nuk ke në një nga ta sigurimi shtetit. Se vini njëzë dhe thoshin pse mere, mba mësi nga thoshin ta pse mere u me të kaluar. Zotin Eza një deklarat të tjën, ka thënë që unë nga më qëtë drejtori kundër zbulimit, kumbulloja Kosovën, dje ka pasur. Po që si ka sigurimi shtetit të shëjt? Deri në vitin 92. Sigurimi shtetit, bulon dhe këta dhe gjitha gjithëntur, gjitha gjithëntur në kundër Amerikës. Shiko, shiko, në 92-in u lëmë. Ja, vim tani, aqë më mirë që ma thekëtë. Po, ka që ndërkoj edhe afer zotit Berin Shqipër. Po, prit tani, prit. Sigurimin e shtetit kemi ardhur në këtë debatë. Po, jo, po, jam gjitha bashkë për nëja. Sigurimi shtetit është angazhuar në një çështje që do të hedhin euro, po gjithën, si shbënda kim filmi para
70 vjet. Të njëjtën gjë po. Të merremi me këtë që do të jetë ndër opozitën se ka bërë kryeministri, se ka bërë sigurimin e shtetit. Kur të flasësh vojë kryeministri, prandaj bën gjë shëndetësore. Kryeministri ka të sigurojë se kush e ka në kontroll. Unë kam apo ti? Ky ka në kontroll, me ata punon kryeministri. Kemi dy të përfshirë. Një atë sigurimin e shtetit që kishte ikse dhënë çerekun e zyrës kimë atë dhe një oficer. Aq më keq që ka bërë kundër zbulimin, domethënë agjenturën tonë kundër Amerikës, se ashtu e kishte kundër zbulimin sigurimi. Po vim tani thelbi halli madh është që kjo që them unë, që këta janë munduar të sajojnë armë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, domethënë shpithje dhe gjëra për të goditur tu kundërshtarët e tyre politik. Kjo ka efekt për Shqipërinë. Kjo është kjo s'ka. Këtë e ka bërë të ka bërë Edi Rama, thuaj. A thuat e që okay. I kërkoi të godasi partinë kundërshtare? Kaq. Spari unë mendoj që analiza jonë duhet jetë si implikon dhe çfarë mësojmë neve nga kjo histori dhe nga ky hetim që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë mendoj që ne nuk do i qajmë hallin drejtësisë amerikane se sa do dënojë një zyrtar të lartë të FBI, sepse ajo është çështja e saj. Madje në gjykimin tim unë nuk do t'i hy edhe se a kanë kryer apo jo vepra penale personazhet shqiptar të implikuar në këtë çështje, në këtë rast kryeministri, sepse ai personi ja është në Shtetet po bëhet beteja. Pse? Sepse përsëri nuk e kam merakun, sepse Shtetet e Bashkuara janë shteti më serioz në botë dhe nëse do të ketë vepra të tilla të implikuar, unë jam i sigurt që do të përfshihet dhe do dënohet kushdo qoftë ai. Jo se kur Amerika heton dhe dënon një zyrtar kaq lart të FBI-s, nuk pyet për kryeministrin e kujdo të shtetit tjetër, jo më të Shqipërisë që është një shteti parancishëm. Por ne kjo histori na tregon shumë gjëra nga aspekti politik. Dhe nga aspekti politik ne mësojmë që kryeministri shqiptar përdor takimet zyrtare, sepse ai thot që unë kam ditur si takim zyrtar takimin me drejtuesin e FBI-s për të përmbushur qëllimet e tij politike. Dhe në këtë rast kush është qëllimi politik është shumë e qartë në narrativën e akuzës që zyrtari i FBI-s i ka kërkuar kryeministrit shqiptar favore sa i përket kompanive të naftës për të disfavorizuar një ruse dhe për të favorizuar kompanitë të tjera. Je i sigurt që është kështu? Dhe sipas sigur, akuzës, je i sigurt që nuk i ka don sepse i ka kërkuar të mos të eliminojë një po pra të kompani të cilat kanë që vërtetohet që është bërë për qëllime private të zyrtarit të FBI-s. Pra ruse. Po pra, kjo dhe ka paralajmëruar. Dhe kaq favori ka qenë i kërkuar nga personi A, nga zoti Neza. Po pra, dakord. Për ky ka paralajmëruar me këto kompani ki kujdes. Po pra, kaq është zyrtari asaj. Kaq më kaq, dakord pra. Bijem dakord që kjo akt akuzë vërteton që zyrtari i FBI-s ka ardhur të përmbushë ca interesa privat në takimet me kryeministrin shqiptar. Po. Pavarësisht nuk e dim nëse kryeministri ka shqiptar për jo, këtë apo jo. Po ta përjashtoj në këtë fazë. Po ta përjashtoj në këtë fazë. Nuk të thash këtë, se këtë do ta hetoj gjyqin në Amerikë dhe unë nuk përfshihem fare në këtë pjesë, sepse se zgjidhim dot ne këtu, lodhemi kot. Ajo që di unë është që zotria i ka kërkuar në formën ndoshta zyrtare apo në formën protokolare që ai të ketë kujdes nga kompanitë ruse dhe ka bërë për interesa privat. Përgjigja e kryeministrit ton, çfarë i ka kërkuar kryeministri në shkëmbim është problem. Ajo që implikon Shqipërinë dhe që krijon problematikën. Ai ka kërkuar që të hetoj një lobim të opozitës shqiptare. Po, që është bërë sepse mund të ketë para ruse brenda. Po, që mund të jetë me para ruse. Kjo na tregon shumë. Çfarë? Na tregon spari që kryeministri është një demagog i tmerrshëm sepse kryeministri ka me 10 rafjalime ku thotë që ne nuk e akuzojmë njëri tjetrin në gjuhë huaj. Ndërkohë kryeministri ka institucionet shqiptare që mund ta hetonte kryetarin e opozitës nëse kishte marrë apo jo para ruse. S'kishte nevojë të porosiste një amerikan që të hetoheshë në Amerikë. Ai e ka bërë këtë për të rritur problemin dhe për të goditur në mënyrë të padrejtë opozitën shqiptare. Shikoni, nëse kjo do ishte një shpifje, ja, pa prit dalë se do vijun atje, Alban, mbase është kështu. Po në qoftë se ka një ngjarje aty. Tani këtë argument ta thash unë përpara se të fillonte emisioni, Alban, do më dëgjosh. Po ke një të dënuar për këtë. Alban. Në Amerikë. Alban, do të shkalim me Shqipërinë. Ka emër ai, Nik Muzin quhet. Do më dëgjosh më deri në fund se këtë argument ta thash unë në kafe përpara se të uleshim. Po atëre unë po ta marrësh kundërhet argumentin. Se do vi unë, po dale të mbarojmë punë njërë me kryeministrin. Pra, kryeministri është një
Po jo ti ti po del në konkluzione me kryeministrin ndërkohë që nuk u thua a ka apo s'ka ngjarje aty. Po ka orë ngjarje, patjetër që ka. Atëherë mos dil konkluzione me kryeministrin. Në gjykimin tim, nëse ti do ta dish mënyra se si kanë rrjedhur ngjarjet, fakti që kryeministri e ka paralajmëruar në gusht që mund të ishte bërë ky transaksion i parave të pista ruse të opozitës nga qershori në gusht ka vetëm 2 ose 3 muaj diferencë, ka shumë pak diferencë, unë kam dyshimet e mija që ndoshta kryeministri e ka inskenuar, i ka quar ato para. Aha, ti do thuash, okay. Edhe këto mund të aludoj, pa tjetër. Dekord. Pa tjetër, por minimalisht... Kryeministri minima, ka dhën para po, për partin tjetër, demokratike pa, në lobim që pastaj ta fuste në kurs edhe ta nxirrte sikur ishin para ruse. Në gusht askush nuk e dinte se sa kishte ndodhur ai lobimi që u vërtetua më vonë nga shteti amerikan që ishte i kundraligjshëm. Dhe afati kohor është shumë i vogël. Që do të thotë që kryeministri përveç se është një hipokrit pra që thotë që unë nuk isha nuk e sulmoj opozitën time në gjuhën tuaj, gjë që u vërtetua që e paska sulmuar gjuhën tuaj, ka përdorur me metoda korruptive sepse fakti që ti i kërkon një favor për të goditur opozitën, kur ai të kërkon favore për çështje nafte dhe private, kjo është korrupsion dhe kjo nuk ka diskutim. Tani, kush është problematika e gjithë kësaj historie? Problematika e gjithë kësaj historie që kryeministri dhe qeveria është gjitur në korrupsion dhe ka keq përdorur funksionet publike për të arritur qëllime politike, kjo s'ka asnjë diskutim. Kush është problematika? Problematika është që opozita nuk ka moral ta shfrytëzoj këtë që ka bërë kryeministri, këtë gjë kaq të rëndë. Pse? Lulzim Basha i ka pranuar ato para dhe sot e kësaj dite nuk na ka treguar nëse ato janë apo jo para të pastra, që do të thotë që edhe Lulzim Basha është i përfshirë në një problematikë sepse ka përdorur ca para të pista për që nuk e dinte nga i vinin. Për të që nuk e dinte nga i vinin, jo, se sot e kësaj dite. Në kundërshtim tani, atë atë ka institucionet kryeministri. Lulzim Basha ka bërë një gjyq dhe ka dalë papafajshëm. Se ti the që kryeministri ka institucionet shqiptare. Unë nisa, unë thash atë kur më tha Albani që nuk është kur më tha Albani që ka një vendim gjykata që ky njerëz ka dalë papafajshëm. Shnie ka bërë. Unë nuk kam ardhur të diskutoj vendimet e gjykatës. As të gjykoj juridikisht. Kryeministri kishte institucionet. E thash atë për t'i thënë Albanit që kryeministri s'ka pse të vejtë gjykatat amerikane për të hetuar shefin e opozitës shqiptare, sepse ka gjykatat shqiptare. Që amerikanët kanë thënë kokë të banit se ku është korrupsioni dhe hipokrizia e kryeministrit. Ne tjetër për shefin e opozitës. Ne po kupton fare, po i tregoja Albanit ku është problemi kryeministrit. Fabian, edhe një gjë për ta çat keq që ka që kryeministri. Ja një sekond. Ja, po ja ta them unë. Edhe një sekond, vetëm më dëgjoj pak. Ne dëgjuam dje publikisht kryetarin e opozitës rithemelimit Sali Berishën, i cili publikisht tha Edi Rama duhet i bëj thirrje Shteteve të Bashkuara të Amerikës ta dënoj sa më rënd Edi Ramën, sepse ky njeri ka cënuar sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sigurinë e NATO-s, sigurinë e botës lirë. Një sekond. Zoti Rama nuk ka bërë thirrje publike, por i ka thënë një agenti i cili merret direkt me kundër zbulimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shikoni se këtu ka një histori parash që janë para ruse. Po, për mua kjo është kjo histori. Përdor postin zyrtar. Edhe Rama nga ana e tij në shumë thjesht. Ka shërbyer për sigurinë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Tu gjithë për Amerikën po punojnë. Funksionet e veta për këtë punë tani. Berisha ka tjetër përfundoi në analizën që vazhdoni pastaj. Berisha ka tjetër. Që kryeministri dhe qeveria ka përdorur funksionin zyrtar për të arritur qëllime politike, kjo është më e pakta dhe nuk ka asnjë diskutim. Një, opozita nuk e përdor dot këtë gjë në favorin e saj, gjë shumë e rëndë që ka bërë kryeministri për dy arsye. Lulzim Basha vërtet i ka para të pista ato dhe ende nuk di ti thot se ku i ka gjetur ato para që i ka. Ka ngritur një komision zoti Berisha për këtë. Trump, ore ka vendim gjykatë Sali Berisha ka dhënë penalizuar në këtë histori. O Fabian, dhe ka vendim gjykatë ja ka përfundoi. Pse? Lulzim Basha është i pafajshëm. E morën vesh. Pse? Lulzim Basha është i pafajshëm. Pse të mbrohet? Pse zoti Berisha? Pse të mbrohet? Pavarësisht është i pafajshëm. Zoti Berisha që ta përfundosh logjikën. Është edhe më i kompleksuar në këtë histori dhe më pak mundësi për të argumentuar, sepse zoti Berisha ka një vit e ca që kur ka dalë çështja non gratës ti, që thotë që Edi Rama ka lobuar me para në Amerikë që shteti amerikan të më shpalli mua non grata. Po, dhe Edi Rama që nga po, kaq i fortë sa të lobojë për të dalë non grata Berisha nuk paska
aftësim për të fshehur Alish Berishat e veta që bëka me zyrtar të lartë. Po këtë po bëna. Që argumenti zotit Berisha që Amerika mund të katë. Ti the që mund të ketë vet paratë të Ramës, ku ka dhënë paratë për Ulbashën, pse s'ka dhënë paratë për Berishën. Alban nuk është ai aty rrotë Berishën. Që të mbyllësh hetimin po të spo. O Fabian, spo më kupton, që të mbyllësh hetimin një njerëz që ka kaq i fortë. Që ka kaq departamentin e shtetit për të shpallur nëngrata kundërshtarin e tij politik. Nuk mbyll ka dot. Dhe nuk mbyll ka dot një çështje ku është implikuar vetë, siç është rasti i zyrtarit të FBI-s. Nuk shkojnë një njerëz që ka ata aftësi. Do ta kishte edhe këtë aftësi tjetër në gjykimin tim. Përtej shumë retorikave. Janë dy elementë që përbën interes për çështjen apo për dimensionin shqiptar të kësaj historie. Dimensioni ekonomik dhe ai politik. Kontributi i zyrtarit të FBI-s në aspektin ekonomik është që ky vjen në Shqipëri me dy persona, takon kryeministrin dhe tani ne duhet pranojmë që kjo është një vizitë zyrtare dhe ky e këshillon qeverinë shqiptare që mos prano ca kompani guacka sepse janë prapafi ruse. Ruse, por prano se dim se kjo ka rekomanduar. Po pra, ai mund ta ketë gënjur si fare. Si ka thënë kryeministri në këtë aspekt, po fare, po fare, nuk ka thënë se 200 mijë euro. Mirë, dakord. Kërkoj ndjes zotit Meçe për nivelin e ulët inteligjencës, por është jo, më nuk e kam me ty, më jo. Kjo është normalisht atë. Totalisht naive të besosh që ka ardhur njëri nga FBI-ja, ka hyrë mes natës në kryeministri me një shqiptar amerikan që i jep lek ke bodrumi i pallatit. Dhe me një sekser që është drejtor në një konglomerat kinez, takojnë kryeministrin dhe i thotë mos merr këto kompani që janë ruse. FBI-ja nuk komunikon me kryeministrin zotëri. Me qeverinë e Republikës së Shqipërisë komunikon Departamenti i Shtetit amerikan. Dhe nëse FBI-ja ka ca të dhëna për ca kompani ruse që po vika në Shqipëri për të futur në biznesin energjetikës, çon një raport në Dash, Dashi e përcjell zyrtarisht në Tiranë. Dhe nëse do bëj një takim e ati niveli, nuk do ishin dy sekserët e qeverisë aty, po do ishte ministri energjetikës, do ishte shefi kundër zbulimit Shqipërisë, do ishte dreqi me të birin bashkë, por vetëm ai me thesin me para nuk do ishte. Dhe nëse duam të besojmë të si vizitë zyrtare, unë refuzoj. Nuk jam kaq naiv të besoj si vizitë zyrtare. Pjesa politike, Rama e ka njoftuar shefin e FBI-s, i ka thënë që Lulzim Basha ka bërë një lobim në Amerikë me para ruse. Hetojni, hershikojeni. Kush është Rama? Dhe nëse qeveria shqiptare do t'i përcjellë, po të doj, pse jo, stop, nëse kryeministri i një vendi do t'i përcjellë një vendi tjetër një informacion, po është drejt, nëse kryeministri i Shqipërisë, qeveria shqiptare ka informacion që një parti opozitare po lobon me para të dyshimta ruse, ka për detyrë ta informojë shtetin amerikan. Por nuk e informon personalisht mes natës në zyrë kryeministri, zyrtarin e lartë FBI-s. Prap, ka shkresa për mes prokurorisë, ministrisë drejtësisë, dreqit me të birin bashkë, shkruhet një letër, protokollohet, lëgjurmë, e shtetëmër. Nuk njoftohet më WhatsApp, shteti se ka artë njëri tu ka marrë ca para ruse. Dhe prap duhet ta besojmë tene që Rama bëri mirë që informoj. Jo, më shkanë. A këtë akuza... Barove, të marrë fjallë, jo, do të marrë pas publicitetit. Ja publicitetit rikëtemi pas pak. Këtë jetim. Pas publicitetit. Ky është një jetim që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ka vetëm një person të marrë pandehur që sigurisht është ish punojës i FBI-s Charles McGonigal. Në momentin që kërkesa do të vijë si pas rrugve procedurale, kërkesa do të merre në shqyrtim. Sa herë që kërkesa të ketë firmën e Sali Berishës, kërkesa rrëzohet në zhvillimin normal të seancës së kuponit, duhet që të respektohet rregullore nga gjithë. Ta harroj Sali Berisha apo kushdo tjetër, edhe Gazbardhi nëse doni, që mund të pengoj punën normale të kuvendit. As kryeministri i Shqipërisë, as një ministër i qeverisë shqiptare, as një autoritet tjetër i shtetit shqiptar nuk është i përfshirë në këtë hetim. Kjo është një përpjekje për të hequr vëmendjen të 20 janarit. Katër vrasje, vrasje shtetërore, ku përfshihet drejtpërdrejti i ish kryeministri asaj kohe dhe autoritete të tjera shtetërore,
U mendoj që kjo është një çështje që duhet marrë vëmendje më të madhe. I kapur në flagrancë në Shtetet Bashkuara të Amerikës me dokumente me fakte të bëra publike nga do. Pra ai ka një detyrim që t'i përgjigjet të fakt shqiptarve, t'i përgjigjet publikut. Na përgjigjet neve në fakt, sepse ka kaq kohë që vetë se ka hedhur balt për rublat ruse, në fakt, paska qenë ky, me dolar amerikan dhe me të korruptuar të funksionarëve të lartë të FBI, që synimin e vetëm paska thjesht e vetëm diskriminimin, asgjësimin e Partisë Demokratike. A i fshihet. Në fakt, ky është një moment ku spaku do duhet flasë. Rubla. Edhe pse jemi drejtuar drejtësisë, jemi nështruar drejtësisë, përsëri kemi duruar, sepse unë them dhe besoj që e vërteta vonon, por nuk harron dhe vërteta erdhi pra. Kemi ardhur në pjesën e dytë, kemi parë dy kryetarët e grupeve parlamentare që kanë folur në lidhje me këtë çështje. Pra, dhe kemi dëgjuar pikërisht versionin e majorancës që thotë që kjo është një aksion i opozitës për të mbuluar 21 janarin, ndërkohë që Ali Bejaj ka kërkuar SPAK-un që të flasë në lidhje me këtë çështje. Meçë. Tani, të lutem, unë do të jem absolutisht korrekt me çdo gjë që themi. E para, në akt padi nuk flitet fare që kryeministri i Shqipërisë ka kërkuar favor. Absolutisht në asnjë vend. Thot Agroni, i ka thënë, i ka... Po mirë, mos të mërë... Të lutëm, po shumë rënsishme kjo, sepse... Agroni, kush i thati, thot? Të lutëm të një. Nga i gjeti Agroni, doje të me fjallën që parë pas kikis, dhe tani të dalim në ca çështje politike, mos mbetemi vetëm të këtë ato. Do dalim, por... Mentori kapi dy momente. Momenti parë është si ka mundësi që një person i FBI të vika këtu dhe në mënyrë private, paralajmëron kryeministrin që ato kompanit mos i pranose janë kompani me background rus, ndërkohë që ka një formë zyrtare se si komunikohet dhe si veprohet për elemente sensitive që kanë bërë me sigurinë e Shqipërisë dhe me sigurinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe momenti politik është prapë po aty që si ka mundësi që kryeministri i çon një WhatsApp aty dhe i thotë ma shifit që këtë partin, ndërkohë që edhe për këtë ka ca forma zyrtare dhe komunikimi për të... Më duke se këtë po të qarroj dhe unë po ja përgjigje, lëre Amerikën e akuzon apo se akuzon Ramën. A është në rregull Rama si njëri kryeministri i qeverisë apo jo? Kaq, kjo është pyetja më politikisht tani, që të mos mbetemi tek... Po sa po zuret në gojë, si ka mundësi që kryeministri i Shqipërisë dërgon WhatsApp? Nuk ka dërguar WhatsApp. Se i ka thënë Agronit, thonë dhe i ka thënë Agronit ati. Mos provojmë gjarë që nuk existojnë. Që bëjmë e tani, se dëgjova gjithë argumentet tu. Ne nga ana jonë, provojmë gjarë, e interpretojmë gjarë, e analizojmë gjarë, gjerim konkluzion, pa është kjo gjarë, dhe po them nuk është kjo gjarë. Sepse... Po mos ma nisë pra që a ka akuzuar Shtetet Bashkuara Edi Ramën apo se ka akuzuar. Nuk e kanë akuzuar. Prokurori Amerikan nuk e ka akuzuar. Te dim gjithë. Puna është, a kemi ne arsye për të parë kryeministrin në pozicion vështirë këtu apo jo? Kjo është, tani ma thua i këtë. Beni të thotë që se ka bërë kryeministri këtë kërkesën për hetim të opozitës. Po pra, mbështetur absolutisht në dosjen që ka Amerika, nuk duhet prodhoj asnjë ngjarje përveç se të interpretoj atë që ka. Në qovë se ne dalim nga ato që ka dosja, i prodhojmë vetë ngjarje dhe fillojmë e analizojmë se në të qefi. Por këtu fillon abuzimi dhe kjo që pëndosë në Shqipëri është pikërisht kjo abuzim. Se thash, nuk është e vërtet që kryeministri i Shqipërisë ka kërkuar, nuk e thot dosja në asnjë vend gjithë. Ka kërkuar zoti Neza se ja ka kërkuar kryeministri, nga e dinte Neza që opozita shqiptare kishte bërë një lobim. Neza është biznesmen në Amerikë, as kishte nga ta dinte. E kupton si do ta kërkuar kryeministri? I thot mama, amerikani që ka bërë akuzë, që ka bërë investigim deri në detaje, nuk e thot një gjë të tillë. E thot analisti shqiptar dhe filloi të zbërthen, thot ky është fajtor. Iku kjo pjesë. Po e ke të shfarë atë akuzën. Çfarë thot atje? Çfarë thot në akuzë? Personi A, bile çfarë do ta dish, që ti ja përgjigjet e zotnisë. Nuk ka asnjë vend në akuzën e shtetit amerikan
punonjës i lart i shërbimeve apo i shërbimeve sekrete shqiptare. Nuk kanë asnjë vend. Ish oficer prodhime të njerëzve që kanë probleme me veten. Jo, ish oficer i shërbimeve inteligjente. E ke aty më dur. Hapo më akuzën. Po shkruan atje më ish oficer. Nuk e ka akuzën në asnjë vend, zot, është vetëm interpretimi. Nuk e ka akuzën në asnjë vend. Se ka marrën. Fërsë thot bile nuk thot as emër. Thot personi A, personi B. Po çon se ka është. Dhe pjesa tjetër. Është oficer sigurisë së burgut. Është manipulimi që bëhet këtu. Se nuk e thot njerë një gjë të tillë. Nuk e thon se ne bashkuara e feminë. Po, dhe pastaj operativ sigurimi. Or Alban. Edhe ai tjetri. Po personi A, personi B, ai që ka. Edhe ai tjetri ka. Mos kërcej nga deri në deri. Jo, pse të sigurimi? Jo tani dhe jetë. Me sigurinë do të mbështetemi me Dimenci në të vërtetën, në të vërtetën që kërkesa për të hetuar opozitën në opozitë vështirë se ka pranuar, e ka pranuar vetë Neza. Vazhdojmë tutje. E ka pranuar Neza që është më burr. Vazhdojmë tutje. Vazhdojmë tutje. Nëse porosia që po zoti kur folet të ndryron. Më lërë ta bëroj argumentin, më the, ti bëj shpejt argumentin. Ta mbyllim emisionin. Nëse porosia për hetimin e opozitës shqiptare ka ardhur nga Edi Rama dhe bijem dakord për këtë gjë, jemi mbledhur kot këtu, lëndemi kot. Së ne po të flasim. Kot jore. Ko po ti pse je? Mirë unë jam kot, po ti pse je? Po po vërtet o zoti. Mirë unë jam kot, po ti pse erdhe? Tani vazhdojmë. Nuk ka në akt akuzë as edhe një deklarim që këto para jepen që të akuzohet opozita. Nuk ka të tillë, po çfarë ka? Indicie, thot, që kemi të dhëna që në Shqipëri një nga partitë që bile nuk thot opozitës, po thot nuk është parti e ndryshme nga ajo e kryeministrit. Që mund të jetë edhe në një parti alate, po megjithatë problemi për ne është i qartë. Nuk ka nevojë ta themi. Financohet nga burime ruse. Tani po bëjmë analizën vetëm të këtij informacioni. U po vinë kushtet, po e ka thënë kryeministri, jashtëpuri Agronit dhe Agroni përdori mekanizmin. Tani po më po të vit, do të thënë po vinë ekstrem. Tani, nuk po vinë atë që thotë do të. Po kjo është minimale e normale, se kush ja është gjë. Kush ja është në vesh. Pa dashur. Ti e ke, çfarë u diet të them? Me çelësi po nisë. Çfarë u diet të them vërtet? Jo, nuk i diet. Nuk i diet asgjë asnjëri, po dëgjoj pak. O Meçe. Meçe, më dëgjoj pak. Në parashtrimin, pa dashur të kthehemi mbrapa dhe të vazhdosh, po për saktësimin e gjërave që edhe ti vetë je i sakt. Jam i saktë më shumë. Ashtu, në shtrimin e gjërave, në përshkrimin e personazheve që marrin pjesë në këtë, në akt akuzë po flasim, përshkruhet personi A, i cili është një njeri i naturalizuar qytetar i Shteteve Bashkuara të Amerikës, i cili ka lindur në Shqipëri dhe është rezident në New Jersey, dhe pastaj thot personi A ka qenë i punësuar në Agjencinë Shqiptare të Inteligjencës disa dekada më përpara. Okay. Ja ku e ke që e thot vetëm problem të madh ka qenë. Ecim më tej tani. Problem të madh shumë atë. Ecim vazhdojmë. Unë për saktësinë të gjërave vetëm. Unë me thënë të drejtën kur zgjidhet sigurimi i shtetit, gjithmonë shoh sa persona që i kanë përballë që u ditë pseudonimin. Edhe kur ata dalin në mbrojtje të sigurimit, të luftojnë sigurinë e shtetit me kulmin e agresivitetit, me të vërtetë irritohem, them, po mirë, më kanë marrë ata njerëz. Jo, kur vritet për sigurinë, nuk e kemi vetëm për ty që kanë marrë ata njerëz. Se kanë pas ku fjalën për ty. Unë kam një problem të madh që unë duke tani çapo nimi të papa, kam arritur të jetë të nimi të shumë personave. Se të kërcen për ty. Po nuk e kam problem. Kur shoh që më dalin përpara, nuk e kam problem. Se shteti duke qenë bashkëtor. Se nuk është niveli i vetë për të sigurisë. Është vërtet ulëritje. Tani do dini me një zot 20. Do të thotë që se më the për ballë. Edhe ti që do të djeg shumë sigurimi i shtetit, po le të fare me sigurimin e shtetit. Po ne do të kujtojmë diskutimin e sigurimit të shtetit. Unë dua të sjell një gjë. Kur flas për objektin e sigurimit të shtetit, jo gjithmonë kur flas për sigurimin e shtetit, kam fjalën për ty. Se nuk ka qenë as në nivelin e Agronit, as në nivel tjetër u bur. Mos e merr personale, se kam personale fal. Okej. Po flisja për person tjetër. Tani nuk ke bërë as dëm atë se s'kishe mundësi. Duroni sa ta vendosin të mbarojnë këtë histori. Po. Ja na vendosin vetë ta marr. Mirë, po. E lëm këtë bisedë dhe kthehemi te çështja. Se ç'ka bën? Neçe, se ç'ka bën njerëz të tu në Shqipëri? Po ne mund të themi, njerëz të mi ti u vjen më dorë. Neçe, të lutem, prandaj lerët mua beti. Po tani sa mi nuk jam, nuk jam si unë. Po njerëz të mi janë herët. Po nuk jam si ti, po do të bëj para personave të tu këto, nuk të lutem. Ose unë do të bëj shumë. Po ose unë do të bëj. Do ktheheni në bisedë apo jo? Po për kush po bëj? Neçe, jo, lutem tani. O ju lutem tani. Jo, nuk ka mbyllje gojën. Do të dy duhet të rigjeni nga kjo pjesë dhe kthehemi tek tema e bisedës.
televizion. Një sekund, unë se smora personalisht fare me ta, a ju mor me mua. Okay. Dhe po e them du të karish, nuk e kam për të them dhe njerë, sa jetë për mënë sigurim nuk e kam për atë. Okay. Nuk është ajnë ato një vene që të merë mund. E morën vesh, ka qënë tani, fundi i sigurimi shtetit. Nuk këtë këtë qëndrim që keni për njëri tjetrin e di, po mund të themi dhe tema... Unë s'ka pas një qëndrim fare. A mund të themi dhe tema në bil të lutëm? Me që? Do të mbrojmë qeverinë dhe s'diku të kapi. Do të mbrojmë qeverinë. Kurse një goditje të mbrez me njëri tjetërin. Nuk më pëlqen dhe asë më duke dhe bukur në këtë tavolinë ndodhin gjëra tilla. Të lutëm, vazhdo. Atere, një, dhe gjerata që kur preke sigurimi shtetit, ti acarovesh një, dhe deklarata tjetër. Do vazhdosh për temën apo do flasësh për këtë? Ti, jo, sa u tha tani u tha publike, kështu që duhet të sqaruar. Ti nuk e qenë në nivele, ke qenë në nivele fundore të sigurimi shtetit, ai zotëri duhet të sqaroj. Po bëj një emision tjetër dhe sqarojmë këto, ose sqarojmë në vend tjetër ku sqarohen, çpun ka kjo bisedë këtu. Asgjë gjë nuk do ta thosh. Ju lutem, kalojmë edhe një herë publicitet, rikthehemi pas pak. Jo, kam gjë me ty unë fare. Gjatkohës që në kuvend seanca plenare ishte shndërruar në kaos dhe fultoria e kuvendit ishte bllokuar nga ish kryeministri Sali Berisha, në dyert e SPAK-u paraqit për herë të parë para prokurorëve për të dhënë përgjigje për lidhjen e tij me tragjedinë e Gërdecit, Shkëlzem Berisha. Emri i tij është përfolur mjaft lidhur me biznesin e demontimit të armëve në Gërdec. Vetë Shkëlzem Berisha në fakt është shprehur i habitur në prononcimin e tij për mediat, teksa thotë se nuk e kupton se si ka mundësi që të njëjtët prokuror që para 15 vitesh mendonin se ai nuk kishte lidhje me këtë çështje dhe tani pas 15 vitesh mendojnë ndryshe për të. Çështja e Gërdecit dhe po, dhe jam pyetur sigurisht që nuk kisha se çfarë t'i ofroja më shumë se sa ato që kam deklaruar publikisht. Nuk mendoj që DNA jemi ka dhënë asnjë ndim hetimit në fjalë. Pasi s'kam asnjë lidhje me këtë gjë, por më bën përshtypje fakti që e njëjta prokurori, të njëjtë prokuror, e njëjta çështje, para 15 vjetësh ka deklaruar publikisht që nuk ka parë të arsyeshme thirrjen time. Sot pas 15 vjetësh, e njëjta prokurori, të njëjtë prokuror, e njëjta çështje, të njëjtë rrethana, mendoj se u mund të kem ndonjë dieni për rrethanat e hetimit pas 15 vjetësh. I pyetur për bisedat me mediun pas shpërthimit të Gërdecit, Berisha ka zgjedhur të mos i zbuloj duke shtuar se ka folur për çështje familjare me të. Asnjë gjë nuk ka pasur lidhje me këtë çështje, janë folur për gjëra komplet të tjera, natyrës familjare që unë nuk kam dëshirë ti bëj publike këtu. Pse të komunikosh me dikë nuk do të thotë që asgjë ortak me dikë, asgjë merr vendime në emër dikujt. Shkëlzen Berisha është pyetur gjithashtu edhe në lidhje me shënimin për Shkëlzenin në një faks të Ministrisë së Drejtësisë. A i tha se s'ka asnjë lidhje, ndërkohë që pranoi se ka shkuar shpesh në Ministrinë e Drejtësisë, se sipas tij ka takuar miq. Para s'ka asnjë lidhje me këtë. Ajo që prokuroria duhet i thotë publikut, duhet të shpjegojë publikut mbas 15 vjetësh është kush e ka bërë atë shënim. Nuk kam asnjë lidhje me këtë. Prokuroria duhet i thotë publikut se kush i kujtësh ka pyetur kaligrafia. Nëse nuk është një falsifikim që unë të futem Ministrinë e Drejtësisë ose të takoj miqtë e mi apo takoj njerëz që nuk do thotë që unë marr vendimet për VKM-t apo për punën e tyre. Andjemi rrezikuar në SPAK. Aspa. Paralelisht me paraqitjen e Shkëlzem Berishës në SPAK, zhvillon të punimet të një atmosferë kaotike ku vendi i Shqipërisë. I pyetur jashtë parlamentit për marrjen e pyetjes të djalit të tij, Sali Berisha tha: "Përpjekje për të errësuar, për të mirëgulluar aferën Rama Gonigal me instrumentalizimin e skapit të partisë." Ja pra, ku i kemi çështjet nga njëra anë është majoranca e cila thotë që gjithë zhurma në lidhje me Megani Gall në fakt shërben për të errësuar ato që janë çështjet e rëndësishme që janë hapur në lidhje me Gërdecin edhe me 21 janarin. Nga ana tjetër, zoti Berisha thotë që ka lëshuar SPAK-un për të errësuar këtë që është çështja më e madhe e ditës. Këtu jemi me çaj. Kështu që të lutem përqendrohu te kjo linjë bisede. Në ka person që janë përqendruar vetëm çfarë thot akuza jam unë. Jo, akuza, lëre akuzën, po themi politikisht dy palët në Shqipëri si po e trajtojnë çështjen. Politikisht. Sepse është një palë e cila prodhon ngjarje, largohet nga e vërteta akuzës dhe pastaj mbi ngjarjen që prodhon vet, e analizon vet, nxjerr konkluzionet vet. Dhe gjithë debati që bëjmë është orzotri. Nuk është kjo ngjarja. Ka ngjarje thua. Po nuk është kjo që interpretohet. Dhe nëse duam ne themi të vërtetën, duhet vim te ngjarja që thot akuza, se në fundit me këtë akuzë bëjmë debatin. Dhe çfarë thot akuza zotëri? Akuza shumë e qartë. Ka një indicie. E dhën nga Agroni, e dhën nga Arbeni, e dhën nga Edi Rama,
që në Shqipëri ka një parti që po financohet nga burime ruse. Ky person që ka marrë këtë informacion, që është person drejtori i divizionit të FBI-t në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, për ndërhyrje në rusë, është për këtë punë, zotri, e merr informacionin dhe e transmeton. Po deri kaq ka pushtet ky. Mëtej e transmeton i vend, janë organet të tjera ato të cilat bëjnë veprimet. Dhe veprimet çfarë ka bër? Ky informacion që është vetëm kaq, indicie më është. Dhe tani këtë indicie dhe ta marrim së ndërhyrje në punë të Amerikës, në punë të Shqipërisë, kjo është miopi, pastaj ta diskutosh. Sepse nuk ka ndryrë tjetër, ka vetëm indicie, vetëm indicie. Kjo indicie është marrë nga FBI dhe ka filluar tim atje dhe është vërtetuar që është e vërtetë zotri. Dhe është vërtetuar, pra me fjalë, ti themi faleminderit Agronit që informoi një burim të Amerikës që në fund fundit në Shqipëri ka një ndryrje të lobimit amerikan. Tani ne nuk merremi me faktin që ky denoncoi një ndryrje të lobimit amerikan, po pse ndryri? Lobimet ruse. Të më fal ndryrje ruse, po pse ndryri? Sepse abuzoi me pushtetin, po s'ka abuzu me pushtetin, indicien ka transmitu vetëm. Atere, si mu të thua që këto leku dha vetëm për shpët indicien, kur indicien, mund t'a shpijen në burime konfidenciale, mund t'a shpijen sot kikia dhe në gjitha lojt e burimeve. Dhe nuk ka zgjë, këtu nuk është problem indicia, kush është puri, se dhe unë mund t'a shpija, dhe unë më, ma me jipni mua, si Arben, dhe unë, me njeri, dërgoj ambasadës amerikane, dhe shiko, kam indicia dhe, për sëri indicia është. Alban. Pra, jemi në këtë kuadër, tani vim... Pra, nuk ka zhurmë, nuk ka asgjë për të bërë zhurmë, po thua. Vim, tani, çfarë ndodhë, mbi këtë indicie dhe mbi këtë hetim që është bërë në Amerikë, ne kemi një hetim të hapur në Shqipëri. Ne kemi një lëvizje intensive të bërë në Shqipëri, brenda Partisë Demokratike. Ne kemi një lëvizje të tërë që ka bërë Sali Berisha duke kazuar Lulzim Bashën për mbi këtë hetim. Dhe ne kemi një veprim të brendshëm të grupit Partisë Demokratike që kanë ngritur një komision. Sa që do ngrënë komisionet. Dhe që arriti ta vërtetonte. Atëherë, nëse ne do të dalim tani në pozicionin e grupit opozitar, pra të Partisë Demokratike, gjë pash do të bëjmë përpara se të themi që Edi Rama ka përdorur pushtetin, gjë pash do të them, do dal Sali Berisha dhe thotë, "Sali Lulzim Basha, të kërkojmë ndjes. Ti nuk qen ke i përzier. Demokrat, ju kërkojmë ndjes, na morin qafë Edi Rama. Lulz Basha, pra, na i futi Edi Rama. Tani vite pika e dytë. Alban. Po të pranojmë në një moment që ky person ka arritur pranë Ramës, ka arritur pranë Ramës dhe i ka thënë që ti duhet të heqësh gjithë të kompani që janë guas, po, pra, dhe duhet marrësh kompani time. Më thoni, kush është kompani e tje? Kush është? Kush është zëtni? Kush? Kur nuk ekziston kjo kompani, si mund të ngresh alibi që qenë ka kalobuar për të marrë filon? Flitet për një kompani që është e lidhur me naftën dhe kjo i përket Shefqet Dizdarit, po, i cili e ka fitu dhe në gjithë hetimin që bën FBI, nuk gjendet në asnjë vend emri Shefqet Dizdarit. Çka do të thotë që edhe kjo alibi nuk është pjesë, është pjesë e prodhimit që bën. Po përsëri çfarë ka ndodhur me këtë punë? Janë ortak në studio ligjore. Përsëri çfarë ka ndodhur? Ortak në biznes apo? Përsëri çfarë ka ndodhur? Dhe kjo kompani që ka fituar, përsëri është rrëzuar me vendim gjykate. Gjykatës gjore. Çka do të thotë? Më thoni kush është përfitimi që ky person i mori Edi Ramës për të bërë gjithë këtë lëvizje këtu. Je i qartë me çfarë? Vetëm ja do them tretën se është e rëndësishme. Dhe ta mbyllim. Vetëm një gjë, ku ky person është prezant në Shqipëri, është një kompani ligjore, ku ky së bashku me Agronin dhe të del për herë të parë, që ky me Agronin, po them jo pa qëllim me Agronin, është partner biznesi zotni. Dhe këto marrëdhënie 240.000 € janë vërtetuar në Amerikë, që janë marrëdhënie biznesi midis tyre. Sepse nëse të futet në kanalet e midhënies dhe midmarrjes, Agroni dhe ai do të ishin objekt i veprës penale. Do të ishte arrestuar dhe Agroni zotë. Edhe Shqipëri penalizohet, në Amerikë jo. Prandaj po them që gjithë kjo e ndërtuar është thjesht alibi e prodhuar këtu për tavolinë. Një fjali vetëm. Biznes me valigje, me dolar. Po s'ka më biznes me valigje, më ku ka më zoni? Nuk bën as Shqipëri. Po ku ka më zoni? Është shpinë e tivë, ja ka të legët. Vebia Limuqa. Morë zoni, ja ka vërdetuar, ja ka vërdetuar. Me sërë vërdetuar, ja ka vërdetuar. E ka investiguar të pjesë. Fabian, është partner biznesi, më janë biznes, janë të dy në jetë biznes. Meqe, të lutem, Fabian, ta dëgjoj Fabianin. Ajo që mendoj unë është që, pavarësisht se zoti Meqe mori më shumë kohë, pothuaj se nga gjithë ne të tjerët, tani në fund e erdi në një thelb të gjithë çështjes, sepse
Unë e thash pak edhe në fillim, ne nuk kemi ardhur këtu të diskutojmë nga aspekti juridik dhe penal hetimin që bën Amerika, sa Amerika i zgjidh vetë këto hallet e veta juridike dhe të... Ne kemi ardhur të diskutojmë si del Shqipëria dhe funksionarët shqiptarë. Dhe Zoti Meçe në fund e pranoi që shteti shqiptar ka dhënë këtë informacion për partinë kryesore opozitare. Jo, se një shqiptar mos e pranove dashi vend, pse thua e pranoi? Pra kjo është pranove ti. Jo, ose Agroni ka thënë. Agroni ose Edi Rama. Jo, jo, po jo Agroni, jo po të di. Mirë. Thash Agroni se pas dosi, dakor. E tharbe me se do të kishe thash. Okej, dakor, po. Agroni thuaj. Sepse se e thot Patrimi se Edi Rama sa dhe vetë Edi Rama se mohon këtë gjë ka dhënë ai parë këtë informacion. Unë tani do të servilose me Edi ose për të punuar e paguam. Dakor, dakor, të paguam në kur ti atë po them, mos bjerë shumë në sytë, duhesh atë thosha se këtë sta quan ai. Unë, pa i qenë atia që të dalë në a mundën do të rogën nga i. A mundën se me mua e me mua e kedhe problem së tua do që kam qenë bashkëpunëtor i sigurimit shtetit se isha 3 vjeç kur se tua do me mua tani a mundën erdhëm të them bi çështjes tani duhet të pranojmë që ne kemi një marrëdhënie po Meçe të lutem mos na ne kemi një të lutem ne kemi një marrëdhënie problematike të ndërtuar midis zyrtarit të FBI-s dhe kryeministrit shqiptar, i cili përpara disa kohësh kur është pyetur për këtë zyrtar ka thënë edhe se ka mik. Po. Dhe kush është marrëdhënia problematike? Marrëdhënia problematike del qartë nga akt akuza që zyrtari i FBI-s i ka kërkuar ndere per private. Nuk i ka këndërtuar jepe ja ku e ke akuzën ndër thuash për të favorizuar kompaninë e natës së zotit Dizbari dhe të zotit Neza nuk e ke nasi vetë atë padi shumë e qartë nuk e ke në padi prandaj mos thuaj ka padia edhe një herë ta përfundoi dhe do të do ta mbyll nuk është e vërtet nuk është e vërtet nuk është e vërtet bile at padia thot ka ndryrë pra kryeministit për të treguar zoti zoti Neza po ne tani se nuk mund të lejon tani përvojën sipas Arben Meçe të lutem ta tani pra ti ishe i qartë valla nuk ka çështje për ty kjo histori lë ta marrë këtë vallaj atë sipas akt akuzës se ka akt akuzë okay. Atëre sipas un sipas mundjes time thua sipas fjalëve të zotit Meçe zoti Neza pra personi A 2 muaj mbasi kishte ndodhur lobimi i partisë kryesore opozitare në Amerikë, i lobimi problematik. Thësh 2 muaj, është një vit zot nis. Jo, është 2 muaj, është në 2017, po shikoj. Jan për zgjedhjet e qershorit, ngjarjet zhvillohen në tetor. Do thuaj mendimin. Jan për zgjedhjet e qershorit, zot, edhe lobimi ka ndodhur 6 muaj përpara. Po pra qershor, datat mos i manipuloni. Shtator është dhënë informacioni. A po, ka mundësi ta ulja mikrofonin sa është bërë, është bërë se a dalim dot. Po pra po thon që lobimi ka ndodhur gati një vit përpara. Kjo është logjika. Në qershor ka ndodhur zgjedhjet, po lobimi ka ndodhur më përpara. Në qershor ka ndodhur zgjedhjet, që më përpara është bërë pagesa. Ka takuar Donald Trumpin që u konkretizua i lobim në qershor të 2017-s. Jo, që la fushatë në mes, në qershor të 2017-s, që la fushatë në mes dhe iku dhe erdi pas 3 ditës të bëjnë foto. Zjedjet, lobimi është bërë, informacioni... A ka mundësi t'ja ulësh mërë? Po që të ulë, po gjithë korekt. Po bëllë pra Meçe, tani ta të mbaroje. Gjithë korekt. Po zoti Meçe, po nuk të bën mirë. Studio televizive, më nuk është ambient i mirë për zjedhjet, të nxjerr adrenalinën tënde. Shko diku tjetër që është pak më qetë situata dhe të ndihmon më shumë do të prandaj dakor. Tani ju të dizinformoni. Nuk keni le të bëni pa Meçe, Meçe, të lutem. Ta përfundoj. Në qershor të 2017. Po më vjen ti e the tonë, lër ta thotë ai, mba përgjegjësi për atë që thot. Në qershor të 2017-s Lulzim Basha ka realizuar foton me Donald Trumpin që ishte produkti i lobimit. Tani mos të zgjemi për data. Po pra, në shtator, 3 muaj mbrapa, 3 muaj gjysmë, po themi, Zoti Neza, po pranoi variantin e Meçes, ka dërguar këtë informacion pranë zyrtarit të FBI-s. Dhe Zoti Neza çuditërisht e ka marrë vesh këtë gjë si një person privat, e ka marrë vesh brenda 3 muajve, një gjë që ne të gjithë tjerët e morëm vesh vetëm kur e nxori Mother Jonesi, dhe si një patriot i madh i shtetit shqiptar, vajti e dërgoi tek miku i tij i FBI-s. Po, dhe bëri për të mbrojtur shtetin shqiptar, domethënë, është çudi e madhe nga e mori vesh këtë informacion. Pra ti thua që kjo histori, kjo histori, domethënë, na thyen inteligjencën e të gjithë njerëzve, nëse nuk pranojmë që Edi Rama i ka bërë
për këtë zotëris ca i ka favore për të marrë favore privat që ti bënte këtë favorin. Dhe cili është favori të godiste opozitën shqiptare? Ku goditi? Ku goditi? Dhe ku goditi? Ku? Pa ai që kjo po financojë nga goditi. Dhe ky është akti më i përu financimi korruptiv në Shqipëri. Që mund të bëjë një funksionar shtetror ndërpreu financimin publik në Shqipëri. Ta përdori për çështje politike. Okej. Dhe s'ka më çika. Meçe të lutem, Meçe, tani jo. Ky quhet korrupsion. O Meçe. Mirë, stop. Si ndërprema ai kishte ndodhur. Se s'ia çon gjykata në shqiptare. O, s'ia çon gjykata në shqiptare. Një sekond. O Meçe. Meçe, Meçe. Po ndodhi pas 3 vjetë. O Meçe, të lutem tani do në atë periudhë. Do bëhemi serioz apo jo? Po serioz jam më shumë mirë. Po jo pra, po të lutem. Po lëre kaq. Ai bëkoi financimin rus. Po më thotë bëri korrupsion thotë. A do i lëm hapësirë të gjithëve të flasin se e ke marr vërtet tani u bëre shqetësues. Ky sa të fundit kishte me qëndrimin e partive politike. Ka dy qëndrime. Qëndrimi i parë është që PD-ja zyrtare thotë ta hetoj Spaku. Doli e ngelet. Dhe është shumë normale, ashtu si Lul Bashën e mori prokuroria. E hetoj edhe e Diramën ta hetoj. Në qofë se s'ka gjë, rrugë të mbarë të i këllar, në punë tia. Është e zgjidhur. Pjesa e dytë është pjesa e folklore, sa po e Berisht, i cili thotë që jo Spaku se ka do të përdorë, e paralizoj dhe me djalin, me atë, që do shta ka qenë rastisht sot që ishte, edhe kjo, mendoj që ishte edhe kjo gjendja shumë e fortë emocionale e Berishës mund të ketë ndikuar që një anë të një kohë edhe djalit të thirrur në Spak, çdo njeri do i shqetësoj për fëmijën e vetë edhe unë dhe tjetër. Por në Berisha nuk ka pikë moralin. Në qofë se kjo është e vërtet, që Rama ka porositur një hetim të lobimit apo një sajim të lobimit për Lulzim Bashën dhe ka ndërtuar, po themi, retorikën politike në Shqipëri, po edhe e ka ndërkombëtarisht e ka njollosur Bashën, Berisha është shumë më përgjegjës se Rama. Se Rama nuk ishte mundësi ta dëmtonte Partinë Demokratike sa e dëmtoi Berisha duke marrë armën e krimit të Ramës dhe duke e përdorur kundër partisë tij edhe njerëzve. Se të vërtet të militantët, të mbështetës të Partisë Demokratike, të një pjesë e opinionit publik, pjesa gry që dyshonte të ato që thoshte Rama se ishte kundërshtari politik, kur i tha Berisha i besuan si të vërteta. Tani nëse këto, si që thot Berisha, nuk janë të vërteta, janë të sajuar nga Rama, Berisha o t'i kërkoj falje, Berisha duhet i nga politika. A i ka përdorur armën e krimit, kjo se flasim, kjo se e shkrim këj i Ramës, shumë më ndyrë edhe shumë më forë se Rama. Janë të dy pjesëmarrës në krim në qofse do bëm logikën punë. Pra, Berisha ka marrë armën e Ramës dhe u ka rënë vetë. Nga pas shpinë, nga para shpinë. Nuk ka asnjë të drejtë, sot është po aq i njollosur nga ky skandal, në qofse do e marrim, pra do vërtetohet që kjo e Ramës është shumë e vërtetë që ka kërkuar të goditet partia opozitare shefit të zbulimit të FBI-s, që shumë e rëndë nëse ka ndodhur. Berisha është palë me ramën të punë, se këta armën e ka... përdori për të goditur kundështarin e ti brenda partisë. Mentor, një fjalë të fundit në lidhje me gjithë këtë histori për ta mbyllur. Për te çfarë do ndodhi në Shtetet e Bashkuara, gjë që është jashtë interesave, le të themi, tonat si shqiptarë, pasi ne kemi më shumë interes për gjërat brenda familjes dhe shtëpisë tonë, edhe sikur asnjë çështje penale të mos hapet këtu, unë besoj që Rama koston politike e merr me këtë çështje. Sepse abuzimi me pushtetin, shfrytëzimi apo shpërdorimi i një zyrtari të lartë që vetë ofrohet për të bërë një shërbim për një partner duke qenë vetë atje ende në detyrë shtetërore që ka totalisht të ndaluar nga ligji, se këtu në Shqipëri edhe një ministër këtë të Durrësit i hoqën mandatin ndërkohë që bënte biznes duke qenë dhe deputet apo jo. Do jo më të tolerohet një zyrtar i lartë i agjencisë në Shtetet e Bashkuara. Pra për tek kësaj gjës, besoj që Rama ka humbur një argument shumë të madh të qenit i privilegjuar i amerikanëve, sepse Amerika ka qenë në ndim thua do të ketë kosto edhe në marrëdhënien e tij me Shtetet e Bashkuara. Patjetër. Amerika ka qenë elementi apo arma më e fortë e luftës. Rama e sulmonte Berishën pikërisht me Amerikën. Ti e non grata, ti s'ka qehanin, ti kshu dhe Berisha nuk ngrinte kokë se gjithmonë i plasë surratit non grata. Historia ka kompromentuar në një farë mënyre edhe vetë non gratën si
sankcion ndaj Berishës. Jo, kjo s'është. Sepse çdo kush mund të thotë qoftë edhe në teori konspirative, më lejo të fantazoj. Po çfarë po të? Më lejo të fantazoj. Ose janë serioz. Që me që doli që ky paska bërë këtë, pse mos këtë bërë këtë tjetrën, po them po në gjithë ato. Po shteti amerikan, po shteti amerikan do të bëjë. Rama, që do të thotë se Izraka do të bëjë këtë gjëra. Luftën e brendshme politike, superioritetin e tij e demonstronte me të qenit një aleat i Shteteve të Bashkuara. Dhe duam apo nuk duam, kjo histori, kjo marrëdhënie e cënuar. Patjetër. Pa asnjë përgjegjësi Berisha penale, po jo se pas një përgjegjësi penale. Vetëm nga amerikanët, është ndryshe. Ka marrë një dëm, si ka ndodhur ngjarja. Kronologjia e takimeve, mos deklarimi, nuk i mori si mori përfitimet ekonomike kompania sigjuruar për këtyre etj etj, këto janë komplet tjera gjëra. Rama humbet statusin e të privilegjuarit në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata tregojnë që ata janë të privilegjuar. Do ta problemi. Po vetëm një fjali se duhet ta mbyll. Një fjali normal, po të them një fjali. Një fjali. Në të gjithë akuzën që bëhet, Rama është thjesht vetëm një aksesor i mos deklarimit pas të veprimeve që ka bërë atje. Nuk ka absolutisht asnjë implikimi. Gjithë tentativa që bëhet sot në këtë moment nga forcat, të cilat janë anti-Ram po i quajnë në këtë moment, janë që ta implikojnë me dojmos Ramën dhe të prodhojnë në skenën politike shqiptare atë të shoqërat të apologjinë një ekuivalencë. Që shiko, ne kemi Berishën, po dhe Rama është i njëjtë, nuk është i njëjtë. Dhe ky procedim këtu thjesht po manipulohet në Shqipëri, s'ka lidhje fare me Shqipërinë, po manipulohet thjesht nga grupimet anti-Ram, për të goditur Ramën me ta shkruajtur implikim anti-amerikan të Ramës. Nuk ka asnjë implikim dhe këtë, po ja them, do vazhdoj dhe dy ditë këtu muhabet dhe do shuhet. Këtë gjë jo do shuhet, por do ta shihni që është një dhe çfarë do mbeten në memorinë e njerëzve, do mbetet indoktrinimi që këta njerëz tentojnë të bëjnë opinion. Okej. Kaq. Për konkluzion unë do të thosha që është pak po e sigurt që njeriu që ka humbur më shumë nga kjo histori pa diskutim është Zoti Rama, është provuar që ai përdor funksionin publik për të goditur kundërshtarët e tij politik në mënyrë amorale dhe fatkeqësisht opozita nuk e shfrytëzon dot maksimalisht këtë fitore për shkak se ajo ka gjunahet e saja shumë të forta, siç janë 500.000 dollarët e pistat të Lulzimbashës për lobimin, siç është edhe fakti që Zoti Berisha ka arritur për të justifikuar problemet që ka me Amerikën, duke thënë që goditja që më ka ardhur nga Amerika është produkti i lobimit të Zotit Rama, që u vërtetua që është njëri shumë i dobët përballë shtetit amerikan dhe do të hetohet dhe do të gjykohet si të gjithë tjerët, kështu që nuk ka pasur asnjë mundësi të godasi apo të lëboj për nongratën e Berishës. Ju falenderoj për bisedën, me gjithë se kishte dhe notat acaruar sonte, por gjithsesi natyrisht thash, kur ka ngjarje të tilla, pasioni është më i madh në njerëz se sa arsyeja. Do të shihemi përsëri të hënën në orën 22:30. Deri atëherë ju uroj të gjithëve fundjavë të mbarë. Miru pafshim.